Sulmi i 11 shtatorit të vitit 2001 tronditi paqen amerikane për gjaku lirin dhe lëndoi ndërgjegjen e qytetarëve. U vran 3.000 njerëz të pafajshëm dhe u plagosin 6.000 të tjerë. U ngritën pikpyetje nëse pas kësaj jeta e qytetarëve do ishte e sigurt apo jo. Superfuqia politike, ushtarake dhe ekonomike u godit në zemrat të saj. Po përse? Kujt i intereson të një sulm i till agresiv dhe kriminal? Fqinjive apo kundërshtarve të largë? Grupi terrorist Al-Qaeda u deklarua zyrtarisht përgjegjës për përplasjen e një avioni në kull Albinjak. Nuk di nëse këtë mund ta quaj me reagim vetëm politik. Gazetat prestigjioze dhe ekranet televizive i bën jehon ngjarjes së pazakontë. Me kalimin e kohës u dëgjuan zërat kontradiktor, secili kërkon të shpallë bindjen e tij. Zërat që vijnë nga përtej kufive zgjojnë kurrështjen e qytetarëve dhe bëhen më të dëgjueshëm, sigurisht jo më të besueshëm. Për shembull, një agjenci lajmesh nga Rusia deklaroi se Putin do të godas një herë, por do të godas fort. Rusia është duke përgatitur lëshimin e dëshmive të përfshirjes së qeverisë amerikane dhe shërbimeve të inteligjencës në sulmet e 11 shtatorit. Lista e dëshmive përfshin imazhe satelitore, sipas tyre. Materiali publikuar mund dëshmoj përfshirjen e qeverisë në sulmet e 11 shtatorit dhe suksesin e saj në manipulimin e opinionit publik. Sulmi ishte planifikuar nga qeveria, ashtu që njerëzit të mendonin se ky ishte një akt agresioni nga organizatat ndërkombëtare terroriste. Deri këtu, s'ka asgjë për të çuditur. Kundërshtari politik i presidentit amerikan shfrytëzon situatën e tensionuar dhe mbjell farën e dyshimit. Është i bindur se betejën e ka të humbur, gjithsesi hedh hapin për të ushtruar ndikimin e tij, aq sa të mund. Dhe ndërkohë përcjell këtë sinjal vendeve mike të Rusisë. Është ta me shpresën se dhe ato duhet mbajnë të njëjtin qëndrim. Veprimet e kundërshtarëve janë të përligjur. Ndoshta do ishte mirë të afronte mbështetje morale publike, por ja që Putin se bëri, sepse janë dy botë të ndryshme. Politika amerikane u fiqet nga doktrinat demokratike dhe parimet e larta të lirisë e barazisë, ndërsa Rusia ka të vështirë të largohet doktrinës komuniste dhe vazhdon të ushqehet me lavdinë e dikurshme të carëve. Asnjë qeveri amerikane mund të vras qytetarët dhe s'ka nevojë sa joj precedent për sulmuar organizatat terroriste. Asgjë s'u mungon, as teknologjia dhe as elementi njerëzor. Lirin për të mbrojtur rendin dhe sovranitetin uaj e kushtetuta, ligji themelor i shtetit. Përfaqësuesit e teorive konspirative bëjnë rolin e kasnecit për të justifikuar dorën e zgjatur të padronëve tyre. Po, për te i kësaj, kurreshtjen e shtojnë zërat që dalin brenda SBA-ve. Disa ekspertë shprehin rezerva lidhur me hetimin e bërë nga Instituti Kombëtar i Standardeve dhe Teknologjive, i SBA-ve, i cili ishte publikuar në gusht të vitit 2002. E dini se çfarë janë duke kundërshtuar ata? Ja, për këtë do flasim. Sipas tyre, zjarret nuk janë të mjaftueshëm për të ngrohur një strukturë masive çeliku, që ajo të shembe. Shumica e ndërtesave të larta kanë sisteme spërkatëse që parandalojnë një zjarr në rritje nxehtësisë e mjaftueshme për të ngrohur çeliku në një nivel kritik. Kullat mbrohen duke përdorur materiale antiflat dhe janë të dizenjuara në mënyrë të tillë që nëse rrezikohen, ato nuk do të shëmben. Sipas tyre, kullat ishin projektuar për të qëndruar në këmbë në rast të veprimtarive sismike siç janë tërmetet apo errat tepër të forta. Edhe shefi inxhinierëve të strukturës në qendrën botërore të tregtisë kishte pranuar 8 vjet para katastrofës se ato janë bërë në mënyrë specifike që të përballojnë forcën e goditjes edhe nga një aeroplan. Vetëm një sasi e madhe eksplozivi mund të rrëzonte ato. Tashmë janë të parëndësishme hamendësime. Viktimat të përshitën nga flakët dhe mbetën në rënoja. Edhe teoritë apo dyshimet rreth rrëzimit të kullave binjake do bente në të kaluarën e tyre dhe do mbulohen nga pluhuri harresës. Si mendoni ju? A mundet njeriu të shkatërrojë banesën e tij? Faleminderit.